Brikena Selmani i ka treguar një histori banorëve të shtëpisë më të famshëm në Shqipëri. Ajo ka të bëjë me atë që ka qenë te një fallxhore dhe më pas për gjërat që i ka thënë. Modelja theksoi se ka qëlluar çdo gjë, edhe pse nuk dinte asnjë informacion rreth saj. Pa i treguar unë asgjë, ka ditur çdo gjë për jetën time. Edhe një gjë që e kam ditur vetëm unë dhe mami, më thotë në atë moment. Më thotë në gjysmë të tetorit do të të ndodhë një sukses i madh, do të marrë lakimi i madh dhe i vogël, u shpreh ajo. Mes të tjerash, banorja theksoi, Nuk e di se çfarë suksesi do të të ndodhë. Ka me pas një person me shkronjën A në familjen tënde që do të ketë një operacion. Ka me të ndodhë një sukses i madh, nuk ke me qenë fituese por sukses shumë i madh. Derisa Shëndriti dhe Selin po dëgjonin me vëmendje, kjo e fundit shtoi se i ka frikë këto gjëra. Brikena nuk e ka problem të ndajë më shumë me publikun, as për këto çështje që konsiderohen shumë personale. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se Brikena dhe Mateo janë një çift në tentativë, ku Mateo po bën çmos për të fituar zemrën e Brikenës. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit!